edhe të ketë nevoj ta siguroj situatën. Dje është folë në Izrael se si do të gjykohet prap Netanyahu. Dhe më thonë, ka qatë shumë frigë aj për vetën, kështu që siguritizimi i situatës është i vetëmi skenar që ati i ndihmon. Po. E këtash në Izrael ka ende protesta, edhe në këtë rëmuj, kundër qeverisë. Po. Ndoshta ata do të jenë ata do të mund të bëjnë një skenar që kishte më qenë më mirë sepse ato një skenar më i mirë nga ato se çka po flasim ne për fat keq. Duke qenë se jemi futur në 5 minutat e fundit, unë do doja shkurtimisht, por realisht shkurtimisht, një element që na meriton emision më vete. Duket sikur po bëj oksimoron dhe lojra fjalësh, por e tillë është pyetja. Në New York, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u takua me Benjamin Netanyahun. Serbia dërgon armatim në Izrael. Por në qasjen tënde Erdogan, shkurtimisht të lutem, si e gjykon, cili duhet të jetë qasja e Republikës së Kosovës ndaj aleatit të vet strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës pikërisht në këtë moment, në këto balanca që po përjetojmë? Unë nuk besoj që Kosova ka shumë opcione. Kosova duhet, çfarë do që tjetë, Kosova duhet të marë supportin e Amerikës dhe duhet të ruaj supportin e Amerikës, bështetin e Amerikës, kështu që Kosova me dojë mos, Kosova nuk është ndonjë aktor shumë i madhë që mund të zgjedhë. Kosova, si do që tjetë, duhet të ruaj mbështetjen e Amerikës, lidhen me aleatin më të madh Amerikën. Kjo nuk do të me aleatin më të madh ti për gjithçka mund të pajtohesh, por në marrëdhënien ndërkombëtare në politikë nuk qeverisë e drejta apo jo e drejta, qeverisin interesat. Edhe është në interes Kosovës që të ruaj mbështetjen e Amerikës, të jetë me Amerikën. Erdogan, falenderoj sinqerisht për kohën dhe kontributin në këtë emision. Ishte jashtëzakonshëm. Të jam shumë mirënjohës.